Bismillah, rrethojna vargje, tu i dis në përfaqe. Qëllimi është be vlla me lyp selam ose paqe. Fjala drejt është nur si hana e kësaj nate. S'ka njeri pa gabime, s'ka njeri pa mëkate. Lypi iman, mas pari jetë dhe shnet. Kur jen rrugë drejt e kupton qatë vërtet, që nuk e kanë kuptu plot do që s'kan besu n'Zot. Qëllimi tyne i kot. Mos u bon si ta, o shok. Bonu shpat me prej çdo penges që t'vjen. Mashtrimi madh në tana ant. Ka një dëgjat çdo ven. Po na kena Kur'an, kena fe, kena kultur, kena forcë pi Allahu drejt me gju me guri. Kena rojt ko gjafell. Keq kuptimet nuk i lojna. Dashnin e mirë kuptimin hatri Allahu t'i bojna. Veç një rrug, veç një fjall. La ilaha illallah. Kjo dëshmi që na lidh kra për kra. Elhamdulillah. Veç Zotit i lutem, veç Zotit i tutem.